Ditën e sotme janë zhvilluar zgjedhjet për kryetarin e ri të Partisë Demokratike të Shqipërisë nga Komisioni i Rithemelimit në mbar vendin. Edhe në Durrës, ky proces ka nisur mëngjesin e kësaj të diele qetësisht në orarin e përcaktuar në të dy qendrat e votimit funksionale. Njëra ngritur në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu dhe tjetra në njësinë administrative Sukës. Numri i antarëve me të drejtë vote ka qenë rreth 7300 për Durrësin. Deputeti Oert Bylykbashi, duke folur për Adrianet, e vlerëson si të rëndësishëm këtë proces pasi ka rikthyer vlerën e institucionit të votës. Duke nisur së pari nga rëndësia, është proces me rëndësi themelore sepse sot përmbyllet një nga hapat më të rëndësishëm, pra zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike. Është Partia Demokratike do të përcaktojë leadershipin e saj me votën e anëtarëve të saj. Zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike është një anëtar një votë. Është një proces i cili ka nisur në orën 8 mëngjesit, vazhdon me një pjesëmarrje shumë të mirë, vazhdueshme të anëtarësisë Partisë Demokratike në Durrës. Janë 3 qendra votimi, dy funksionojnë këtu, një është në për zonën e fshatit në Sukës dhe deri tani pjesëmarrja është mjaft e mirë, siç e thash. Rëndësia themelore është pikërisht për këtë. Ne po i provojmë shoqërisë shqiptare që Partia Demokratike po rrit themelohet tek vlerat e saj nëpërmjet votës. Vota si koncept, vota si parim, vota si instrument legjitimimi demokratik. Sigurisht që kushdo që është mësuar që pushtetin ta marr me marrveshje, makinacione apo me mbështetje të cilat nuk kanë legjitimi nga vota, e ndjen veten keq. Ajo që ka rëndësi është që ne demokratët kemi kohën lart, në një periudhë kaq të shkurtër kemi bërë procese të cilat, proces votimi demokratike në sy të gjithë qytetarëve, që tregojnë që realisht po ndryshon diçka. Sigurisht ka gjëra të cilët vlen të përmirësohen gjithmonë, po më e rëndësishme është që Partia Demokratike bazohet tek vota. Pjesëmarrja në votime gjatë kësaj të diele ka variuar, por numri më i lartë i votuesve ka qenë në qendrën Aleksandër Mojsiu. Në përfundim të këtij procesi do të dalë drejtuesi i Partisë Demokratike, ndërsa në fletën e votimit kanë qenë dy kandidatë, Sali Berisha dhe Ibsen Elezi.